Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nëna lind 4 fëmijë të rrallë, shikoni sa emra të bukur që i ka vënë. Hana dhe bashkëshorti i saj vendosën të bënin dhe një fëmijë tjetër, dhe ajo mbeti 7 zan dhe lindi 4 njak. Çifti kishte edhe një vajzë 8 vjeçë më parë, të quajtur Emily, që tashmë bashkë me të janë bërë 5 fëmijë në familje. 29 vjeçarja lindi dy grupe binjakësh identik, dy vajza, Evelin dhe Adelin, dhe dy djem, David dhe Daniel, transmeton Shiko.news. Foshnjat lindën me prerje cezariane dhe familja e tyre tashmë është shumë e lumtur. Nëna është shprehur se kjo është mrekulli nga Zoti. Evelin, Adelin, David dhe Daniel kanë lindur në javën e 27 të shtatzanisë. Foshnja më e vogël është Adelin, e cila peshonte rreth 500 gram, ndërsa Evelin më e madhja e grupit peshonte rreth 1 kg. Ne urojmë jetë të gjatë katër njakëve dhe jetë të lumtur familjes. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.